Një operacion i rjeti të policisë evropiane Europol të mërkurën ka vënë pranga Qazim Osmanin dhe vëllezrit e tij. Siç raportohet nga mediat, vëllezrit Osmani u kapën në Kroaci. Mediat belge ishin të parat që raportuan për operacionin ku morën pjesë 600 policë dhe që ushtrinë në 7 vende evropiane të organizuar nga Europol. Në Shënjestër ishte një organizatë e trafiku të kokainës, në të cilën ishin të përfshirë edhe shqiptarët. Qazim Osmani, i cili drejton një rjetë të kazinove në Evropë, bashkë me vlezrit e ti, Bashkimin, Burimin dhe Bekimin, prej vite shjetoj në Gjermani. Atje kam pasur probleme me drejtësim për pasurin, por bizneset i shtrin edhe në Spanjë, Belgjik, Hollandë dhe vendet të tjera evropiane. Në mediat evropiane, vlezrit Osmani po përmenden si një klan i rëndësishëm që sillin kokain nga Amerika Latine për ta shpërndarë në për Evropë. Nga më të famshmit ndër vlezër Qazim Osmani njihet me Nofkën Feliksi. Ai është më i zbuluar në publik, në raport me tre vlezrit e tij. Jeta e tij luksoze ka tërhequr shpesh herë vëmendjen e mediave, kryesisht atyre në Serbi ku ka jetuar për një kohë. Lidhjet e tij të dashurisë me këngëtare dhe modele serbe janë vënë në lupën e mediave serbe për një kohë të gjatë, dhe jo vetëm kaq. Edhe jeta e tij private është kapur nga paparacit. Në internet qarkullojnë dhjetra fotografi të cilat e shfaqin Feliksin në jate e klubet të natës. Mediumi serb Kurir në vitin 2015 e përshkruan të Osmanin një Don Juan, e rrath të cilit cilën e mbështile njëjet e estradës serbe. Në një rëfim për mediumin serb, a i kishte thënë se të dashurave të ti nuk u dhuron banesa, automobila, por unaza. Nuk u falë automobila e banesa, i qeras me parfume ose garderob, kishte zbuluar biznesmeni shqiptar Osmani për gazetën e Beogradit Kurir. Pyesni femrat se çfarë u pëlqen atyre tekun. Ja kjo, afër meje thot se jam markant. Jam njeri i pasur, kam dy vajza e dy djem nga dy martesa. Se kam ndërmend të martohem, kishte thënë Osmani, i cili ka qenë në lidhje me Natasha Begvalac, Ana Nikolic, Sanja Maletic, Manda Popovic e të tjerë, të gjitha nga estrada serbe. Osmani është i lindur në Kosharët e Junikut. Si 16 vjeçar ka shkuar në Gjermani. Në vitet e 90-ta media gjermane kishin shkruar për të e për vëllane vet si ardhës të dyshimt që bënin kërdi në për rrugët e Reperbanit. Në shkrimet e para e përshkruanin si ndimës punëtori në restorant, i cili gjatë natës organizon lojrat të pista bigjozi, ka shumë para e vozit Ferrari të kuqë.